Aksidenti tragjik i çiftit shqiptar që u mori jetën zbardhen detaje trondice. Zbardhen detaje të tjera të aksidentit tragjik që u mori jetën një çifti shqiptarësh në rrugët e Greqisë. Mediat greke raportojnë se ka qenë një gabim fatal nga drejtuesi dhe pasagjeri makinës që herët në mëngjes u përplas me një tjetër në Lonja Odos. Sipas informacioneve në mediat greke, pak pas orës 6:30 të mëngjesit, makina në cilën udhëtonte 58 vjeçari shqiptar dhe bashkëshorti i tij 50 vjeç. Teksa lëvizni në drejtim të Janinës ka ngadalsuar për shkak të problemit mekanik. Shoferi 58 vjeçar ka parkuar makinën në korsinë e urgjencës dhe ka fikur motorin në kilometrin 171. Pak para trafikut të tarifës të rovës. Më pas ai hapi derën dhe doli në këmb për të hapur kapakun e makinës dhe për të parë se çfarë po ndodhte me makinën e tij. Gruaja e tij, 50 vjeçare, e cila ishte ulur në sediljen e pasme të majt, zbriti me të për të ndihmuar fëmijët. Dy fëmijët e tyre, përkatësisht 26 dhe 10 vjeç, mbeten në pozicionet e tyre. Ndërsa makina blu ishte e parkuar në një zonë të sigurt, çifti ka gabuar duke qëndruar pas dyerve të cilat dilin nga kursia e emergjencës. Kështu, shoferi makinës tjetër është përplasur me dyert që shtriheshin për tej vijës së kursisë së emergjencës, duke e tërhequr zvart çiftin fatkeq. 58 vjeçari ka gjetur vdekjen e menjëhershme, ndërsa gruaja e tij, 50 vjeçare, ka mbetur e plagosur ënd dhe ka ndruar jetë pa kohë më vonë gjatë transportit për në spital. Si drejtuesi mjetit të dytë, i cili mbeti i plagosur lehtë, dhe dy fëmijët që u dërguan për arsye paraprake pas përplasjes, janë dërguar në Spitalin Universitar të Janinës. Hetimet paraprake për aksidentin rrugor po kryen nga drejtoria rrugës Antirio Janin, e cila po heton vendodhjen e saktë të makinës blu në të cilën udhëtonte familja nga Shqipëria, si dhe shpejtësinë me të cilën mjeti që i përplasi po lëviste.